Falë vlerave historike dhe arkitektonike që kështjela e argjiro së edhe gjatë muajve të partë të këti viti, vijon të jetë një prej monumenteve më të frekuentuar nga vizitor vendas e të huaj. Si pas drejtori të drejtoris rajonale të trashgjimis kulturore, Ardis Duka, deri më tani i ares 20.000 turist që kanë vizituar këtë vend historik. Gja këse periude, kemi patu një 60% të vizitorve kanë që vendas dhe 20% të huaj, përshkak sepse gja këse periude shumë shkolla dhe të brënda vendit të vizitojmë të sitet që ne administrojmë. Normalisht në muaj që vijim, kjo, kjo raport për mbyset dheri 80% të cilët kalojnë në vizitor të uaj. Kjo të regoj një rritje e 25% krasuar me vitin e më pashë. Dërka që duka theksoj se në datën 5 maj është futur në fuqie dhe urdri i Ministrisë të Kulturës dhe Inovacionit për zjatje në orareve në muze të brenda kalas, kjo përshkak të fluksit të lartë turistik është putur në fuqi dhe urdhri i Ministrit të Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit për rritjen e orarit të vizitueshmërisë të siteve arkeologjike dhe muzeve në Shqipëri. Konkretisht, kanalet Rokazës dhe Parku Arkeologjik i Antigonës si janë të hapur për vizitorët prej orës 9 deri në orën 19. Gjirokastra përveç kalas madhështore, e cila është një prej destinacioneve më të preferuara dhe mba numrin më të lartë të vizitorve, ofron dhe sitet të tjera të larmishme për turistët.